Si që thash, kam në studio Avenir Pekën, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Avenir Peka është sot këtu me statusin e anëtarit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, por edhe me statusin e njeriu që her pas here shpreh opinionet e veta në publik. Ju jeni anëtari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që do merrni pjesë në kuvendin e datës 11. Sigurisht. Sigurisht pse? Sepse kam firmosur, jam bashkuar asaj nisme. Jam dakord me atë nisëm. Po kuvendi datës 18 ju e përdorën si një dështim, apo mund të jetë një kuvend po aq spektakolar, siç mund të jetë data 18, që të krijojë idenë e një lloji dualizmi të plot brenda Partisë Demokratike? Jo, unë besoj që nuk do ketë kuvend me datë 18. Do ket? Jo. Unë besoj për dy arsye. E para, besoj sinqerisht që nuk do ketë kurumin e mjaftueshëm, por kjo nuk është kryesorja. Unë besoj që gjithë skema e ngritjes kuvendit, e thritjes kuvendit 2018 është për të krijuar një farë aq sa mundet hemorragji për kuvendin e 2011 datës 11. Po kur thoni nuk do ketë kuvend datës 18, ai ka njoftuar që do ketë një kuvend. Shiko, brendi Bashës është njoftime dhe tërheqet, por po të kishte plan për të thrit një kuvend, ashtu si që duhet, për diskutu problematikat që sot janë Partinë Demokratike, a du ta kishte thrit që për para. Ata nuk e bëri. Nuk e bëri asë kur mori vendimin për përjashtimin e Zotit Berisha, asë kur ju kërku më vonë, ndërkohë që Zotit Berisha kishte filluar, le themi, aksionin e vetë politik, e bëri në një moment kur u caktu data nga nismëtarët e foltorës, shtesit e Zotit Berisha vet, dhe e gjitha jo ishte, më thanë, lufta politike Bashës sot nuk është te kuvendi e i datës 18, lufta politike Bashës është te kuvendi i datës 11. Në qose me datën 11, kuvendi është i sukseshëm, Bashë do punoj dhe do veproj për një plan B. Në qose është i pas sukseshëm, kuvendi 18-ës prapë është i pa nevojshëm. Kështu që në këtë këndvështrim, unë besoj që e gjithë nisma e Bashës është për të penguar, ose për të dualizuar, ose për të vënë pjesëmarrësit potencial në kuvend për të vendosur përpara një dileme. Edhe pse ai duket se ka një lloj avantazhi, thonë që në fakt i kapi gjithë me vështirësi me njoftimin që në datë 18 do jetë një kuvend i Partisë Demokratike. Nuk e pris asnjëri. Ndoshta edhe ata njerëz që rrethojnë nuk e kanë pritur. Si çdo vendim që ka marr. Po, avantajit ti është që data 11 është për para datës 18. Dhe a i dëshofi si të gjithë ne, dëshofim që do ndodhin në datë 11. Po, është një gjë paka shumë e lezushme, do ndodhin një gjë spektakolare, do bëdhë një kuvënd që do bjerë sy, do tërhegjë vëmëndjen, dhe në kuptoj pse për jashtonë një qëllurëzim Basha të tentoj të bëjë të njëjtë një gjë një javë më pas, po a i spektakolare, me entuziasm, me pjesëmarje. Ku do e marrë pjesëmarje? Ku? A ku do e marrë? Ju mendoni që ai nuk i gjendot 2.000 veta, 3.000 veta? Do në 3.800 veta. Po e 5.000, nuk i gjendot? Si gjendot, sepse është li, është janë individ që do thotë. Në që se marrën për të mirë qenë, që 4.200 veta, le themi 5.000 veta, si që pretendohet, kanë firmosur për kuvendin e parë, sa nga këta do shkojnë të kuvendin e dytë? Sepse këta që kanë firmosur, këtë kuvendin e parë, kanë firmosur duke di se qëfar do kërkohet kuvendin e parë. Kuvendin e parë do kërkohet shkarkimi i Luzim Bashës. Individ që do shkojnë të kuvendin e parë për shkarkur Luzim Bashën, sa është përqindja atyre, po marrim sigur ka një firë, sa është përqindja atyre që do shkojnë për të mbajtë Luzim Bashën? Nuk bën sens. Po quajm zero. Po quajm 0%. Po ai mbledh 5.000 veta të tjera, kupton? Po jo, sepse kuvendi nuk është thjesht antarësia e Partisë Demokratike, dikush që ka një jo, po nuk ka kusht ta verifikojë nga jashtë, kupton? Ai që kuvend, kupton, u mblodhën antarët e Këshillit Kombëtar, u mblodhën delegatët. Lista, ore, ai mund të dalë, mund t'ia çojë edhe Edi Rama me Erjon Velin t'ia mbushin sallën. Ne po flasim antarësia, ata që janë në listë. Jo, po ndodhet datë 11, askush nuk e di se kush do mblidhet. Jo, dihet se kush do mblidhet. Po jo, nuk është se do bëtë në i verifikim datë 11 aty. 11 do... Jo, do bëtë... Sështë do bëtë verifikimin datë 11? Do bëtë verifikimin mandateve? Sështë do bëtë verifikimin datë 11? Statuti i Partisë Demokratike përcakton që ngrihet një komision ad hoc për 5 vetash, të cilet drejtojnë punimit të kuvendit.
dhe do ketë staf që do e ndimojnë për verifikimin e tyre. Ashtu si kur në rasin tjetër do kishte staf për të verifikuar. Ashtu si kur në mbledhjen e qershorit, kur mbledh kuvendi, verifikimi mandatet është baza e... Këtë gjithë do bëjë Luzim bashkë në datë 18, do zgjedhë një komision, a majora gjonë, thonë italian, sepse është partia legale. Këtë do bëjë, për partia legale janë ata që kanë elektoratëm në vete, që kanë strukturat në vete. Kush e para i herë, me sa jam në djeni, procesi marjes firmëve ka qenë proces të mërësisht rigoros për një arsye fardhësisht, që të shmangim e blofit. Përderisa dije që do kishte një përballje, sepse nuk është një kongres rutinë dhe nuk kujdeset kush dhe nuk nxjerr kush vicla, po themi, po përderisa do ishim në lupën e para të bashës dhe njerëzve të tip, strukturave që ka sot, e dyta të medjave, e treta dhe të le themi edhe të kundërshtarit politik, sigurisht që kujdesi për të mbledhur këto firma ka qenë maksimal, edhe unë besoj që marzhi i gabimit mund të jetë minimal në mos fare, ose të paktën kujdesi ka qenë i tillë që marzhi i gabimit të jetë minimal. Verifikimi mandatit është i thjeshtë. Është lista kush është antari kryesi, sepse antari i këshillit kombëtar do shkohet me pasaport, me kartë identiteti, edhe do verifikohet kush është. Jo, Avenir, duket se është qartë për të gjithë që partia në terren, në një mas të madhe i përket Berishës. Nuk e dim, sondazhet po thonë edhe 80%, ishte një sondazh mbrëmë te Euronews. Nuk mund të theme përqindje, por shofrymin e shef edhe ti. Këtë diko që ka dalë në teren dhe takohet më bazë, dhe diko që është mbyllur në zyrë dhe nuk delë do. Me thënë drejtën, unë nuk kam nevojtë shofas gjithë, se unë di një gjithë, di për e kohë, që ajo parti i takon Berishës, është Sali Berishës, është Berishizuar, për nga fillimit dhe rinë fund, edhe në kohë, edhe në apsi. Ajo është, so që po flasim, është Berishizuar nga halli, nuk është Berishizuar nga qefi. Ka qenë gjithmonë. Ka qenë gjithmonë e Berishizuar. Këta të Berishizuarit janë këta që kanë votuar Luzim Bashën për kryeministën me datë 25 prill. Këta që kanë votuar Luzim Bashën me 25 prill të njëti që kanë qenë, jam i njëti dhunë, jam unë ajë që kam vo fushatë sa kam mundur, jam unë ajë që kam votuar për të, jam unë ajë që kam dashur të jetë kryeministër, kam dashur të fitoj, ajë s'ka dashur të fitoj, dhe jam unë që sot jam kunder ti, që që Berishizimi ti, ose e marim, për para se të filozofojmë, marim në, po themi në, unë jam njëndër gjitha ta, flas nga perspektive personale, unë jam dikush që ka punuar me aqë sa ka mundur, që për doja Luzim Bashë të vinë pushtet. Unë jam aj që kam qeni pak nashur me te. Unë jam aj që e kam ndjekur me vëmendje edhe kam parë që ka gjëra që cedojnë, jashtë zakonisht shumë. Unë jam aj që, po themi, kam qenë koshient që, okej, a është ky më i miri që mund të prodhoj për doja? Dhe fatkesisht kam arrit në konkluzionin që në rrethana që ishin, është i vetmi. Dhe kjo ka qenë, po themi, baza, pavarësisht pikpyetjeve që kam pasur ndaj tij, ka qenë premisa për ta mbështetur, sepse s'kishte tjetër. Gjithë rrethi im shoqëror brenda Partisë Demokratike, edhe njerëz të tjerë të afërt, edhe këta që i ka sot të afërt, edhe ata që e kanë mbështetur dhe që mbështesin sot. Dhe gjithë kjo ka qenë çasja, okay, kemi pikpyetjet për të. Ka pas për këpyte leadershipi, se kemi pas vetëm, ne ka pas, ka qenë, është diçka publike, por e kemi mbështetur për faktin që ky është. Tani, edhe për faktin që e mbështese ai tjetëri, Berisha. Po, sigurisht, por, në rrethanat, po themi, marim rastin hipotetik, në rrethanat, kur Berisha do kështë dhëndër eqin, do kështë mbyllur, po themi nga parlamenti, pavarësisht se ishte 2 vjetë në parlament, do kryesore, do kështë mbyllur Facebook-un, dhe do ishte vendosë në shpinë e vetë në Lazë, dhe do shion të pleqerin. Qëfar do bënd të bëdoja? Unë kam djekë me vëmendin që nga 2017, dhe kam qenë, po themi, në kontakt me të gjithë grupimet brenda për brenda partijës dhe politike, dhe ata që kanë kryu partijë, dhe ata që kanë bërë livizje. Do ngrinë e zërë, më të tepër, nuk e se do linë Luzim Bashën, që Luzim Bashën humë biste, merte vendimet në bisteve, e do e linit bërinë se hirë. Aje ka qenë... Ka qenë periudhë e vështirë për këtë do, edhe ata që e kanë pështetur me hezitim, edhe ata që se kanë pështetur, që se kanë dashur. Ka qenë thikë me dy presa, kuptimin që po dole kunder, edhe ku dalë kunder partijës, po e dëmton në elektorat, po i bësh kraramës, nga në tjetër shikoje që kishtë problematika, që ishte problematika serioze, por ajo që ka, po themi, prapë në kondështimi një personal, që më kam bajt mu, kam thënë me menjen time që, okej,
nuk bësh dot politikan klasi, për drejtuar lider, pse ke qenë ministër duke pas kryeministit dikë tjetër. Politikan bësh në opozitave. Dhe unë kam menduar që ky në opozit do rritet. Do dështoj herë në parë, do dështoj herë në dytë, zëhet lokale 2015, zëhet e përgjithshme 2017. Unë e prisja dështimin, nuk prisja dështimin me ato skenar, por ishte gjë e pritshme, ishte gjë e natyrshme, aq më tepër që ishte vetëm një mandat i Ramës, aq më tepër që ky ishte i ri dhe i duhej të njifte strukturat edhe ishte akoma në procesin e njohjes së strukturave. Pavarësisht se Partia Demokratike është një parti e madhe, dhe ashtu siç Partia Socialiste është një parti që kur do në çdo moment do të jetë një parti që në periudhë 2 mujore, 3 mujore të futesh në betejë në rast, po themi, parti që e gatshme për betejë elektorale. Vetëm se nga brenda PD-s nuk është parë një gjë aq e dukshme, sa është parë nga kushdo nga jashtë, ndoshta është dhe meraku për fatin e partisë edhe këto që thonë ju, që të bëjnë që mos ta shofshin gjë që duket, do të thonë, ose të bësh nuk është. Dhe element tjetër, subjektivizmi nga ana jon, në kuptimin që kur ke, po themi, interesa individuale të përfshirë, si në çdo gjë, kur ke interesa individuale të përfshirë, je i prirur të mos shikosh disa elemente negative dhe të fokusosh atë çfarë vet, atë çfarë ke qef të shohësh. Vetëm se ka qenë aq e dukshme, ka qenë aq e dukshëm fakti, Luzim Basha ishte një produkt, apo një kukull që ja tërhiqte fjet Berisha nga mbrapa. Kjo ishte e dukshme, Bile Rama, i ka thënë Rama një gjë që për mua shumë e saktë. I ka thënë, ai tjetri du të heq vetëm me një mesazh në Facebook. Dhe ishte e vërtetë, apo thon? Edhe me aq po heq, apo thon? Ai po bën foltore, po le ta marrim si metaforë atë. Po e heq, sa e ka partinë vet. Mi po nga brenda nuk donë ta shifte njerë këtë gjë. Po ka dhe gjë tjetër. Se ne gjithmonë ka qenë ky debati në këto vite, është debati i brendshëm, është debati edhe i partnerëve, atë që kam përmendur edhe në artikull. Është ka pas një prirje për ta parë që shiko Berish është ai aty që kontrollon Gogolin një tjetër, por ka një element tjetër që është më i rëndësishëm. Fakti ose dështimi pa aftësia Bashës për të shndruar një lider. Sado që po themi kpucat që po zëvendësonte ishte e madhe për te, ajo që ne kemi pritur për shembull, ajo që ne kemi pritur Dashamirë si të fillestarën, kam qenë ke grupi që kam shtetë që në fushatën në 2013 për kryetarë. Ne kemi pritë, askush nuk ka pritë, po themi, një fotokopje të Berishës, për fotokopje kishim originalin. Ne kemi pritë një leadership tjetër, që faktikisht, kur filloj reformimi i partisë, në 2014, 2015, dhe në 2016... Se keni kërkuar ati, e? Jo, një sekund. Pika kulminante, në gjithë karrierën, e Luzim Basrës është 17 maj 2017. Pse? Unë 2014, 2019 kam qenë antar kryesisë. Këto futunet e shkrimi, se ju keni lezim individual dhe se ju e lidhni me faktin që publikoj diçka Mother Jones. Ajo e Mother Jones ishte qikë më vonë, po të tregoj diçka më tepër në aspektin e brendshëm. Modeli që pam tek Basha fillimisht, ishte modeli një politikani perëndimor, jo një lideri karizmatik, po një menaxheri. Dakor? Ose ajo që ka donim të shikonim. Në 2014 filloi reformimi i partisë, rizgjedhja e strukturave, pavarësisht u pa një dozë, po themi, autoritarizmi, sepse filloi duke përjashtuar kryetarët ekzistues ose ish kryetarët nga gara, u mor si një mekanizëm për qarkulluar elitat, si elitat qendrore dhe elitat lokale. Në 2015, 2016, në shumë komër për para zgjedhjeve, filloi struktura qendrore të Partisë Demokratike të hartonin programin e Partisë Demokratike, programin e qeverisës, që të jemi të sinqertë. Puna që është bërë për programin, serioziteti që është treguar për programin, është i jashtëzakonshëm, nuk krahasohet me asnjë rast tjetër, as me Partinë Demokratike më përpara. Unë kam qenë antar i qeverisë në vitet e zotit Berisha, se zëvendës ministri i brendshëm, kam marrë pjesë në shumë lidhje qeverie. Serioziteti i debatimit, i debatit në kryesi të pikave të programit, ishte i barabart me seriozitetin e mbledhjeve të qeverisë. Domethënë, as seriozitet kishte në punë dhe ishte këtë seriozitet e kishte dhënë vet çasja e Bashës ndaj kësaj gjëje. Edhe në 2017, paralelisht me çadrën, ai vazhdoi me po themi propozimet për nga baza për deputetët, jo me këtë mekanizmin që përdori tani votën skualifikuese, por që baza propozonte deputetët, dhe gjithçka në flas sa i përket organizimit të brendshëm dhe rolit të tij, gjithçka në formë, por edhe në përmbajtje ishte korrekte deri në maj. Çfarë ndodhi në maj? Lere çfarë biseduan, çfarë janë dakord me Ramën. Dolin nga Rama,
Sa ditë më pas, pa mbledh kryesin, pa diskutu me njëri, as me një stafër, doli me një listë deputetesh, listë deputetesh. S'kishte as kohë praktikisht. S'kishte kohë fizike, jo. Në opozicion. S'kishte kohë fizike. Nësa ma i mëndon. A di pse nuk ishte kohë fizike? Kohën fizike nuk ishte. Se duhet paraqitur lista me urgjencë te në komisionin po, me urgjencë sepse ai nisi procesin me urgjencë. Arsyeja sepse shkoi ke urgjenca është sepse ai vendosi se kë do hiqte, do të thonë kë nuk do fuste në listë, por nuk e dinte se kë do fuste. Dhe problemi që i doli atij dhe vonesa që u bën sepse ai kishte përcaktuar se kë do skualifikonte, që ishte e gjithë kryesia e Partisë Demokratike. Pra, e gjithë kryesia e Partisë Demokratike, ishte kryesi që ishte zgjedhur në kohën e tij. Jo po themi Prur ose njerëz të Berishës ose Prurit Brizit. Sigurisht që ishin po themi elita e qeverisë së Partisë Demokratike në skalionin e dytë, në nivel zëvendës ministrash, në nivel drejtorësh, në nivel këshilltarësh. Kjo ishte kryesia 2017-s. E fshiu të gjithën pa llogaritë të vjetrit, klanin e vjetër ose ata që i quante të ezaruar. Gjë që e qau partinë me një farë mënyrë. Dhe ne e parëm rezultatin e zgjedhjeve. Vetëm se Avenir nuk mendon që dilni zbuluar ju edhe gjithë të tjerët në një gjë, në një pikë dilni zbuluar, sepse keni pas gjithë këto objeksione ndaj leadershipit bashës, edhe objeksione që janë të gjitha racionale. Edhe po i thoni tani a posteriori dhe po i thoni pasi ai bëri një gjë fatale. Kupton, mori vendimin për ta larguar Berishën përkohësisht nga grupi parlamentar. Mos ta kishte bërë atë. Me fjalë, situata në Partinë Demokratike do të ishte e njëjta. Lulzim Basha do ishte lideri pa kundestuar, Berisha do të ishte mbështetësi i tij. Jo, nuk besoj. Edhe ju do të ishin sigurt. Jo, nuk e besoj. Për një arsye fare thjesht. E para individualisht kam qenë person që publikisht nuk them për ju individualisht. Po masa e madhe njerëz që mbështesin sot Foltorën, përgjithsisht nuk kanë reaguar ndaj leadershipit. Nuk kemi, shikoj, nuk kanë reaguar, është vërtet kjo punë, është vërtet kjo. Ashtu siç është vërtet edhe fakti, është faktori kohë. Në kuptim, Basha aty ka qenë me gjitha këto, ne nuk kemi vajt ke problematika. Ne kemi vendosë perde vetës dhe nuk kemi vajt ke problematika. Basha tha kam pas një perde në sytë 8 vjetë. Aj. Kuj dhe shtë shpjegon dhe historinë e ti, mardhënës ti me Berish? Të histori, mardhënja ti, po, mardhënja ti me Berish dhe mardhënja me se cilin prej nesh, me cilin ka punu, mos haru, kam qenë zëvend si ti në Ministrinë e Brendshme. Dhe njofë më mirë se sa gjithë tjertë. Unë jam dikush që në Kosovë ka qenë 4 vjetë kemi punuar me zyrë bashkën, pas njëtën punë, kemi ndarët njëtën zyrë bashkën, dhe njëfemi shumë komë për para. Ma duke në shumë i zëmruar me bashkën, nëse edhe në shkrim, ishë shumë... Sepse, shiko, sepse raporti i me bashkën gjatë këtyre 4 viteve të fundit, ka qenë, le themi, frenemis, edhe shok, edhe rëmiq. Dhe gjithçka që unë sot i kam shkruar, dhe shumë e tjera, e në gjërë që unë i kam bisedur me të nëzyrë, dhe në një moment kërë vendosë më shkut mardhanë se pashin që nuk ishte. Jam nga ta që ka më shumë se 2 vjetë që unë kisha shkut mardhanë edhe me Zotin Berisha, sepse e pashin as nga ky s'ka gjë, që t'jemi sinqertë. Dhe shumë njerëz të tjerë, po të shikosh Foltorën, Foltorën më shumë njerëzit e fajsojnë Berishën se sa fajsojnë Bashën, që t'jemi sinqertë, në t'jemi realistë. E që kështu ajo? Jo, jo. Janë kritike shumë të buta, që mirë kuptohen nga krau tjetër. Sa herë do të kesh parasysh gjë, do të kesh ke salla për të parë. Sa herë që një militant, një pestar nga salla, i drejtohet doktor, me shprehje, doktor, është shprehje që ka mbledh brenda dhe mbledhi është ndaj tij që është duke folur. Pse? Sepse arriti një moment kur njerëzit u lodhen me Bashën, edhe filluan të hedhin në sytë drejt shpresës ke Berisha që okay, do ndërhyj ky apo nuk do ndërhyj. Kur e pan që ky nuk po ndërhynte, sidomos në 2017-ën deri në 2019-ën ajo periudhë, filluan ta fajsojnë Berishën në bashkëbisedime të klasë. Gjithmonë kemi qenë në nivelin e bashkëbisedimit dhe jo në nivelin e luftës, po themi, publike ose mediatike. Dhe personalisht, pash me gjithë që kam njohë, duke përfshi edhe në drejtues të strukturave qëndërore, filluam që fajnë për pafësitë e Bashës, apo për procedimet e ti,
t'ja hedhim doktorit, sepse pristim që ai tani të marrin një vendim. Dhe ai kishte vendosur ato të vetat, që është do kota analizosh Berishën. Edhe ai kur tha që dilin zbuluar, unë pata parasysh mbi të gjitha dhe para të gjitha Berishën, dhe ai deri vetë zbuluar, sepse momenti kur ai vetëm filloi operacionin antibasha ishte pikërisht momenti kur u mori vendim në kurrisë të tij. Jo, shko. Operacioni antibasha, po të shikosh, me vëmendje, ka filluar para saj. Medaljet e para publike, pas 25 prillit, edhe para shpalljes në Ngrada, Sali Berisha ka deklaruar publikisht që unë do rikthehem politik dhe do rikthehem fuqishëm. Dakord? Se mbaj mend. Po, ka disa. Bilis, është shprehur që unë nuk përjashtoj asnjë funksion kushtetues. Shumë kohë, muaj përpara se të dalë. Dhe ne çfarë ne kam të regjistruar kujtesë këtë gjë. Ja ta them unë. Dhe jo një herë, disa herë, madje në emision, në ato që ka qenë një, po themi, shprehet më të pasra, ka dalë, ka thënë që unë nuk përjashtoj, jo vetëm që do rikthehem fuqishëm politik, dhe ne kuptojmë se çfarë nuk kupton Sali Berisha kur thotë do rikthehem fuqishëm politik, por ka thënë që nuk përjashtoj asnjë funksion kushtetues. Dhe ajo çka mu më bën përshtypje është që kur ai e kishte marrë këtë vendim, dhe gjë që nuk e kam kuptuar asnjëherë, pse nuk u fut që në momentin e procesit të zgjedhjeve brenda partisë, tani që u bën në Korrik. Këtë nuk e kam kuptuar asnjëherë, ndoshta duhet të pyet zoti Berisha se pse. Gjë që nuk më dëgjoj, ne mori rrjedha dhe bëmë të bisedë dhe mua më duk shumë interesante dhe nuk folëm fare, unë do të flisja ne në fund bisedës, ne mbyllëm praktikisht bisedën. Kështu që ti do premtosh më një dovish të vish të prendën, të vjojmë bisedën sepse duhet të flasim pak edhe për non gratën, shpallën non grata, çfarë efekti do ketë, unë fola edhe me tarifën edhe i bëra pyetjen nëse ndrohen portat në Washington, në shpinë e bardhë, hyn dikush tjetër, që është republikan, mund të ndodhi që të anullohet vendimi. Pra, duhet të bëjë një lloj diskutimi i tillë që unë e kisha plan të bëje, por nuk e bëm, sepse biseda u bë spontane dhe shumë mirë që u bë kështu si u bë. Lëm një pjesë të dytë bisedës, ose vijim në bisedës për të prendën? Jo. Po. Ok, biseda ishte shumë interesante dhe mua vjen keq që unë nuk kemi takuar herë tjera në studio televizive, më sa duket ti del rrallë shumë shkrime me gjëra. Rrallë. Kështu që nuk e shfaqim. Edhe jam shumë i kënaqur që të pata këtu. Mirë. Kështu që do shihemi të premten. Dakor. Ok. Mirë, kjo është biseda me që unë pata me Avenir Pekën, si do ta vijojmë ditën e premte, pra një gjë është e sigurt për ditën e premte, do kemi Avenir Pekën. Biseda e tretë për sonte do të jetë me Altin Azizajn, dhe do të flasim pak për atë që ka ndodhur në Fier, po edhe për një lloj reagimi publik që ka pasur ndaj asaj ngjarje, janë dëgjuar shumë zëra që po kërkojnë rikthimin e dënimit me vdekje. Është një janë zëra thon pak a shumë absurd, jo absurd, mund të jetë logjike gjë, po është praktikisht e pamundur që të rikthehet dënimi me vdekje sepse jemi pjesë e organizatorëve ndërkombëtar, jemi pjesë duam të bëjmë pjesë e BE-s, që është e pamundur ta bëjmë përpara në vendin tjetër këtë gjë. Po do flasim pak edhe për idenë që qarkullon brenda majorancës në formën edhe drafti të një projekt ligji i cili do të legjitimojë dhe adoptimin e fëmijëve brenda familjeve ku prindet janë të së njëjtës gjini. Pra do flasim për këto gjëra.